Përshëndetje, në këtë tutorial do ju tregojmë se si mund të vendosim emoji. Si fillim le të krijoni këtë pamje dhe në pjesën e status vendosni vetëm numrat -1 dhe -1, ku -1 tregon që ky projekt është i papërfunduar dhe 1 është i përfunduar. Detyra jonë është të bëjmë të tillë pamje. Pra nëse ne vendosim 1, ai të dali tiku, pra i çekuar dhe fjala përfundim dhe me një ngjyrë të saktuar. Dhe nëse ti vendos -1, të dali i dështuar. Për shembull, si në këtë rast. Atëherë le të nisim ta krijojmë. Si fillim ju duhet të krijoni këtë pamje. Pra krijoni këtë pamje, mbusheni në mënyrë rastësore me -1 dhe 1, selektoj atë. Më pas klikoj me të djathtën e mouse-it dhe zgjidh Format Cells. Në pjesën Format Cells, në pjesën e custom, do duhet ju të bëni të tilla editimesh. Në pjesën general, fshije atë fjalë dhe lëre bosh dhe nis të shkruash këtë sintaks. Në brenda klapave katrore, vendos ngjyrën që do mbarti ky simbol. Po zgjedh gri. Le të shtyp nga tastiera në këtë moment Windows dhe pik. Pra në fillim fare shtyp Windows, më pas pik. Le të vendos një fjalë kyçe, për shembull po vendos fjalën check dhe po përzgjedh check. Nëse ti klikon sipër saj, ajo shkon si me insert, pra në këtë përmbajtje. Brenda thonjzave, le të vendos një string. Pra ky çeku do ketë në krah të djathtë të saj, do ketë këtë fjalë. Dhe ky fjalë bashkë me çekun do ketë ngjyrën gri. Nëse do duhet që ne të shtojmë një objekt tjetër, thjesht e ndajmë atë me pikë presje dhe shtojmë përsëri brenda kllaveve katrore, vendos ngjyrën e saj. Pra, po vendos ngjyrën red. Më pas, po shtyp nga tastiera Windows dhe pik. Pra në fillim fare shtyp Windowsin dhe më pas pikën. Dhe po vendos fjalën kyçe X. Po e thras atë. Le të vendos brenda thonjzave fjalën që do ketë X-i në krah. Po vendos fjalën dështim. Pra, projektit jon do ketë vetëm 2 statuse. Statusin 1 për përfundim, pra përfunduar, dhe -1 për dështim. Pra kjo do jetë puna që ju duhet të bëni. Faleminderit, shihemi në videot e radhës.